Sot UEFA mori vendim që nuk bën drejtësi për çka ndodhi në stadiumin e Beogradit. Duke thënë Shqipëria e humbet ndeshjen në tavolinë, pse nuk u fut në fush? Ndërsa Serbia nuk i merr pikët, pse tifozët hynë në fush? UEFA ka vendosur fatkeqësisht një shenjë të padrejtë barazimi mes agresionit racist e dhunës fizike dhe pamundësisë psikologjike e fizike për të vazhduar ndeshjen. Duke dënuar dy palët me nga 100.000 euro, UEFA ka vendosur një shenjë të padrejtë barazimi mes palës pritëse, që ka gjithë përgjegjësinë për organizimin e mbarvajtjen e ndeshjes, dhe palës mike, e cila në këtë rast nuk çoi as tifoz në fushën e huaj. Duke dënuar Serbinë me vetëm dy ndeshje në shtëpi pa tifoz, UEFA nuk e ka prishur shenjën e barazimit në vendimin e saj, po vetëm i ka vendosur vetvetes një minus të madh përballë racizmit dhe dhunës, që dalin thuajse krejt pa lagur nga ky shi masash, ku UEFA është përpjekur t'i lag të dyja palët njësoj. UEFA ka dashur t'i jap një mesazh të dyja palëve, duke i penalizuar thuajse njësoj, edhe pse jam i sigurt se pala serbe me siguri do të vërkujen se është viktimë e një padrejtësie të mërshme mbi të. Por kjo nuk është drejtësi, dhe Shqipëria nuk e meriton të vendoset në anën tjetër të shenjës barazimit, pas gjithasaj që ndodhi në sytë e mbar botës. Federata Shqiptare e Futbollit bën shumë mirë që do të ndjek çështjen deri në fund, duke apeluar vendimin, dhe po të jetë nevoja duke shkuar edhe në shkallën e tretë të gjykimit. Unë kam besim se çështja mund dhe do të gjykohet më drejt në shkallët e tjera. Dhe duhet të them gjithë shqiptarëve të lënduar nga ky vendim se nuk është hera e parë që UEFA merr vendime që apelohen dhe pastaj edhe revokohen në shkallët më të larta. Ashtu siç duhet të them edhe që askush nuk duhet ta marrë vendimin e UEFA-s si një komplot të Europës kundër Shqipërisë, si një shprehje mungesë respektit të Europës për Shqipërinë, si një rezultat faktit që qeveria e Shqipërisë nuk i kërciti dhëmbët UEFA-s dhe me radhë dhe me radhë. Vuajre komentet saj natyre në valën e parë në rrjetet sociale, që atë janë përtarur të keq. Ndërsa disave që hidhen përpjet duke forcuar tonet nacionaliste dhe duke arritur ta lidhin vendimin e UEFA-s deri dhe me mos anullimin e vizitës time në Serbi, ju shpreh keqardhjen time më të sinqertë për zjarrin që u ka rënë kokë. E kuptoj mirë zemrimin e tyre, jam po aq i zemëruar sa kushdo prej tyre, por nuk duhet lejuar zemrimi që të na djeg qarkun e arsyetimit. Sepse përveç të padovishëm për veten, bëhemi dhe qesharak para botës. UEFA ka dhënë padyshim një vendim politik. Por kjo s'ka lidhje me politikën e jashtme të Shqipërisë, as me politikën e jashtme të Bashkimit Evropian. Është thjesht budallëk që vetëm ti mendosh këto. Kjo ka lidhje me politikën e brendshme të UEFA-s, e cila është një shtet në vete, siç i thon fjalës. Dhe për këtë di pak, jo shumë, nga mënyra si funksionon ky shtet, thonjza, është e qartë se UEFA as që i dëgjon ankimet apo pëlqimet e qeverive. Kujdo qeverie. Politika e brendshme e UEFA-s nuk ridimensionohet me sulme verbale të qeverive dhe vendimet që burojnë nga kjo politikë nuk ndikohen, as ndryshohen, duke i hapur luftë politike UEFA-s. Kush jep këto receta primitivizmi ballkanik, përveç se i natosur është edhe kreti paditur. Ka vetëm një rrugë për Shqipërinë, lidhur me vendimin e sotëm. Rruga që po ndjek
Federata Shqiptare e Futbollit. Vazhdimi i betejës për të marrë drejtësi në shkallët e tjera të gjykimit. Provat janë kokëforsisht në favorin e palës sonë. Avokatët e huaj që asistojnë federatën tonë janë ndër më të njohurit dhe ndër më të respektuarit brenda shtetit UEFA-s. Eksperienca tregon se gjykatat e UEFA-s nuk janë si gjykatat e Shqipërisë dhe nuk pyesin fare për linjën e brendshme politike që dikton shpeshherë vendimmarrjen e Komisionit Disiplinës brenda UEFA-s. Në mbyllje duhet të shtoj se sot kam marrë edhe një vendim për t'i vënë një datë ndërtimit të stadiumit të ri olimpik të Shkodrës me të gjithë parametrat e UEFA-s natyrisht, 11 tetor 2015. Në ndeshjen e kthimit Shqipëri-Serbi, duhet të ketë vend për të paktën 20.000 zemra kuqezi. Një mediatori më është fiksuar nga çelja e stadiumit të Elbasanit dhe përfundimin në 11 tetor e shoh si momentin për të bërë gati çeljen e stadiumit në 15 tetor. Djemë dhe është zakonshëm komtares dhe trajneri unë i mënqur dhe plot eksperiencë nuk duhet likështohen as pak nga padrejtësia e sotme. Ata nuk duhet harrojnë se në Beograd shkuan si futbolist dhe u këthyren si mishërimi entuziasmit tonë komtar. I fuqisë sonë besimit të këvetvetja, i asaj qëfar mund bëjmë si kom dhe si vënd nëse vendosim zemrën dhe solidaritetin në themelin e punës sonë. Kjo është fitore me madhe e tyre në në fanelën kuqezi, dhe misioni e tyre nuk është fitojë në kampionatin Europian të futbolit, por të mbetën mishërimi i gjithë shka e ishin në natën magjike të 15 tetorit. Beteja për drejtësin më ndeshën e Beogradit vazhdonë. Misioni komtares vazhdonë. Bështetja ime dhe kësaj qeverie për komtare në veçanti dhe sportin më përgjithsi, sa po ka filluar. Në rrugë që vazhdonë, do të kemi më shumë se një herë arsye për të qënë të gjithë bashku krenar për Shqiprin dhe për njëri tjetrin. Qoftë falë skuadrës sonë komtare, qoftë falë qeverisë sonë komtare, qoftë falë sportistëve tanë talentuar në shumë fusha, qoftë falë dhe shumë njerëzve të talentuar të i vëndi që jam i bindur do të kenë mundësi të tregojnë veten dhe të na bëjnë krenar në shumë fusha të tjera. Shumë faleminderit. Qofse kanë një pyetje. Muhamet Veliu nga Top Channel, përshëndetje zoti kryeministër, në vendimin UEFA-s nuk ka asnjë fjalë, asnjë paragraf ku dënohet racizmi. Në këndvështrimin tuaj a mendoni se në këtë mënyrë UEFA e ka përligjur atë racizëm që ne pamë stadiumin e Beogradit? Faleminderit. Unë besoj që isha i qartë në çfarë thash, por nga ana tjetër edhe një herë dëshiroj të ftoj të gjithë që të mos ngutemi të nxjerrim konkluzione të papjekura dhe të pamerituara. UEFA nuk mund kurrë të përligjë racizmin. Por, kini parasysh që gjykimi ka disa shkallë dhe ka natyrën e vetë teknike kur vjen puna të Komisionit Disiplinës UEFA-s, çka do të thotë se tema e racizmit do të jetë një temë themelore me drejtë në rekursin e Federatës Shqiptare të Futbollit, pasi në shkallën e parë, praktikisht, janë paraqitur të gjitha provat në raport me objeksionet e bëra
nga vëzhgusit, arbitri e kështu me radhë. Dhe nuk duhet hyrë në çështje teknike, por mos harojmë që objeksioni themelor I bërë ndaj skuadrës sonë ka qenë refuzimin për tyrën fush, çka do të argumentohet dhe do të kundështohet me ende më shumë forcë në shkallët e tjera, pikërisht sepse në shkallët e tjera palët do kenë mundësi të shtrinë shumë më gjërë zinxhirin e argumenteve të tyre dhe do kenë mundësi në rastin tonë të nënvizojnë racizmin dhe dhunën si pasoj edhe racizmit, po edhe e huliganizmit, si dy elementet themelor që e bënd pamundur këtimin e skuadrës sonë fush. Po, thash, këto janë gjëra teknike, së më takon mua që të hy në këto aspekte. Të Rama, ju thoni që është një shtetë më vete UEFA dhe nuk ka ndikim politik vendimi UEFA-s dhe është mentalitet balkanik të mendosh që ka një ndikim politik. Por, si shpjegohet që është sinkron qëndrimi bashkimit Europian me atë të UEFA-s, dhe aja vlen t'jesh ka që Europian për balë propagandës serbe, kam parasur shtu deklaratet e presidentit, I cili ofendoj një kom tër, apo edhe akuzat në vetë parë për ju, nga kryeministri serb, por edhe nga ministri jashtëm. Spari t'jeni të bindur, nëse do t'i ktheheni vendimeve të mëparshme në vite të trupës që dha vendimin e sotëm, do të gjeni shumë vendime të padëshiruara dhe të apeluara nga forca shumë të mëdha, me mbështetje shumë të madhe politike, që kanë rënë viktim e një gjykimi që e kanë konsideruar të padrejtë. Të jeni të bindur për këtë, spari. Së dyti të jeni të bindur që UEFA nuk është një strukturë e cila mund të tërhiqet për hunde apo mund të shtyhet në drejtimet paracaktuara nga qeveritë. Të jeni të bindur edhe për këtë. UEFA është një strukturë që është tamam shtetëve. Kurse përsa e përket pyetjes tjetër, më kujton pa dashur t'ju vëmpozit, më kujton disa reagime të këtyre ditëve, të disave që shkruajnë, komentojnë, pretendojnë se me që këtu ka shumë njerëz që janë dhe është vërtet, që janë biznesmen dhe vjedhin energjinë elektrike, pse tjerët që s'kan bizneset mos ta vjedhin energjinë elektrike. Fakti që dikush vjedh, fakti që dikush vret, fakti që dikush shan e lëndon, nuk është arsye për t'ju kthyer me të njëjtat mjete. Dhe fakti që dikush sillet me ty si rrugaç, nuk është arsye që ti t'i kthesh si rrugaç. Këto janë gjërat që na e kanë mësuar prindrit të gjithëve që kur kemi qenë fare të vegjël, pa ditur se në një ditë do të duhet të luftonin për identitetin tonë europian dhe do të duhet të futeshin në bashkimin europian. Janë principe bazë të një edukate dhe të një tradite që në këtë rast na vlen për të kuptuar thjesht se si do të reagojmë. Dhe së fundi e përsëris, ne nuk na bën europian nevoja për të imituar dikë. Dhe as na detyron njëri që të jemi Europian ose të sillemi si Europian. As bashkimi Europian, as NATO, as në një forcë e mbinatyrshme. Ashtu si kundër nuk na detyroj njëri që në 90-ën të dilnim në rrugë dhe të kërkonim Shqipërinë si gjithë Europa. Kush na detyroj? Kush na detyroj që
futeshim në proces në integrimin evropian, kush na detyrohet firmos në marrëveshjen e stabilizimit asociimit, kush na detyrohet bëheshim kandidat për Bashkimin Evropian. Na detyroi Bashkimi Evropian, na detyroi NATO, na detyroi në një nevojë jashtë nesh. Jo. Është qenia jonë që na shtyn drejt vetvetes. Dhe më falni po, nëse ju do të mendoni se do të ishim më të fortë, po të përgjigjeshim palës tjetër me gjuhën e forcës, dhe jo me forcën e gjuhës, si që jemi përgjigjur, me arsyen e forcës, dhe jo me forcën e arsyen që jemi përgjigjur, unë mendoj se do ishim pa të dobët sa palë tjetër. Dhe për te valës së momentit parë që përfshiu fatkeqësisht edhe shumë media prestigjioze, të jenë bindur që Shqipëria, falë këtij qëndrimi europian, ka dalë shumë më fituar se sa që hyri në këtë betejë, ashtu si kundër, skuadra jonë kombëtare ka dalë shumë më fituar se sa që hyri në momentin e parë, ku nuk e dinim se çfarë rezultati do të merrnim. Kështu që mos t'i harojmë këto, pavarësisht se të gjithë do kishim dëshirë dhe kemi dëshirë, dhe besoj se është një dëshirë e bazuar në fakte që të kërkojmë edhe tre pikët. Por, e përsëris, ne nuk kemi nisur të fitojmë kampionatin evropian, dhe as e kërkojmë këtë gjë nga skuadra jonë, dhe fitoria e asaj nade ka qenë shumë më madhe se sa edhe sikur kishte qenë një fitore thjesht 3 pikësh. Kështu që besoj që s'kemi asgjë për të rishikuar, përkundrazi duhet të vazhdojmë të vendosur përpara. Sotirama, a mendoni se diplomacia shqiptare u tregua një hap mbrapa në krahasim me diplomacinë serbe? Kam këtu parasysh telefonatat mes zotit Vučić, me zonjën Merkel dhe zotin Biden, dhe a mendoni se nëse do kishte pasur një angazhim më aktiv edhe nga ana juaj, ndoshta personalisht do të ndikonte në një vendim të ndryshëm? Po pse ju mendoni që telefonatat në fjalë kanë ndikuar vendimin e UEFA-s? Kaq të cëja keni mbetur, s'keni fajtë të dëja akoma, bjen shumë keq për këtë, po këto janë të gjitha qasje krejtësisht infantile dhe pas i lidhje me realitetin se si funksionojnë gjërat. E para dhe e dyta, përsa i përket politikës sonë të jashme dhe telefonatave, përgjigjen më të plot mund t'ja u jepja, sikur më thoshit kush ka marrë në telefon kë dhe çfar i ka thënë. Dekord? Kështu që po të më thoshit këtë, jo, s'është detyra ime, kjo është detyra juaj. Unë e kam shumë të qartë për vete, po s'merrem me këto punë. Ju merreni me kush takoi kë dhe çfar i tha, unë s'merrem me këto. Zoti kryeministër, sa besoni ose a mendoni se do jeni i mikpritur në Beograd me 10 nëntor për balë homologëve tuaj të cilët kanë përdorur këtë gjuhë për popullin shqiptar dhe sigurisht që ju përfaqësoni popullin shqiptar atje? Prapë njëta pyetje dhe njëta përgjigje. Se cili mban përgjegjësi për veten e vet dhe se cili përcakton me gjuhën dhe me sjelljen e vet lartësinë e dinjitetit të vet. Madhemi vet tani se kush del më gjatë tundët nesër më parë.